ku kam pa vetëm tym, gjithandej, edhe mendom sa vdekja, sa viktima mund të ketë, nga I ishi gjë që thoshim apo jetojmë këtu në Durrës apo në një vend që përbohet luftë. Dyra s'po na u hapte, e kemi hapur pak me zorë, pasaj porta filloi duke lëviz, dyra jashme në borë, u bë si ngjyrë floriri ari, makina hikte sa ndi këti, unë vë drithësha nga frika. Fillon të bini të dollapet, televizori, kemi zbritur me shpejtësi edhe aty shkallët ishin dëmtuar shumë. Çe katë kishe shtëpi? 7. Tam se u shëm dënyaja kaq, por ishte shumë I fortë dhe nuk kena përjetuar të tillë tërmet. Ç'është më e keqja, vajza ime e vogël përjetoi një traumë shumë të rëndë, po ta themi. Sa u kërkua dhe ndihma e mjekve. Sa kohë ju desh që të ktheheshit në jetën normale dhe ta kapërceni atë që ndodhi? 3 deri në 6 muaj më desh rehabilitimi I vajzës, ndërsa këto të pasojat e tërmetit mbi 3 muaj. Keq kena, me u dristan trupi. U dëmtua shtëpia? U dëmtua. Alarmi me frikë se po vjen.